Varrezat publike të qytetit të Lushnjës kanë qenë prej kohësh objekt diskutimi sa i përket vendit dhe hapësirës së pamjaftueshme e cila është rirë në disa parcela për gjatë dy anëve të vijës së përojt. Mjaft familjar nga që nuk dëshironin t'i varrosin njerëzit e tyre larg, praktikuan zhvarrimin e personave të afërm të disa viteve më parë për të vendosur në të njëjtin vend edhe personin tjetër. Aktualisht ka mbetur edhe pak sipërfaqe e lirë toke për Varreza. Këshilli bashkiak i qytetit të Lushnjës në mbledhjen e muajt janar që u zhvillua ditën e djeshme ka hedhur një hap tjetër përpara në kërkim të një trualli të ri për varrezat publike. Sipërfaqja e tokës ndodhet pranë fabrikës së tudhave dhe pushteti lokal është duke negocuar me pronarët dhe Ministrinë e Mbrojtjes pasi ndodhemi përpara dy alternativave lidhur me pronësinë e tokës. Kryetarja e bashkisë, zonja Eriselda Sefa, u bëri të ditur këshilltarëve se sipërfaqja e tokës që do të merret për varrezat publike do të ndiqet me përparësi dhe do të zgjidhet konform legjislacionit në fuqi. Duke qenë se objekti është ende në procedurë, vlera e investimit për varrezat do të qëndrojë në bashki derisa të përfundojë procedura ligjore. Në vitin 2023 kemi ndërtuar edhe një zë investimi, i cili është ndërtimi i varrezave të reja. Dhe për këtë kemi filluar procesin, sepse një nga kriteret kryesore është certifikimi i këtyre pronave dhe më pas kalimi në shpronësim edhe në investim. Jemi në komunikim me ASHK-n qendrore në mënyrë që të përshpejtojmë këtë proces, duke qenë se qyteti i Lushnjës është i pa ajornuar dhe ne kemi kërkuar një ajornim dhe certifikim të zonës ku është planifikuar ndërtimi i varrezave të reja që janë kodra e Virovës. Por për të shmangur emergjencën, duke qenë se sipërfaqja e pronës që ne kemi aktualisht dhe përdorim për varrezat publike, është drejt përfundimit. Ne na janë paraqitur disa pronar, të cilët janë në vazhdimin e murit fundor të pjesës së varrezave ekzistuese, për të marrë pronat e tyre, për t'i shpronësuar, janë me certifikat prone në fakt, për t'i shpronësuar, për të shmangur këtë emergjencë derisa ne të mbyllim procesin e ndërtimit të varrezave të reja. Duhet të theksoj dhe faktin që vërtet ne po kalojmë procesin e shpronësimit të këtyre pronave në mënyrë të shpejtë, edhe në komunikimin që kemi pasur me drejtorinë e pronësimeve në Ministrinë e Infrastrukturës, duke qenë se është një situatë që ne duhet ta shmangim. Duhet të marrim parasysh dhe faktin që vërtet po e kalojmë vlerën prej 35 milion lekësh, por kjo pasuri edhe pse është një certifikat pronën për disa pronarëve me mbiemër Korreshi, është në proces gjyqësor me Ministrinë e Mbrojtjes, e cila e pretendon këtë pronë si pronë të vetën, duke qenë se atje ka pas një repart ushtarak. Ne po kalojmë procedurën e shpronësimit, por kjo nuk do të thotë që kjo vlerë financiare do t'i kalojë pronarëve të cilët kanë tokën pa mbaruar procesi gjyqësor. Që do të thotë, në rast se gjykata do të vendosë që kjo pronë do të jetë e Ministrisë së Mbrojtjes, do të jetë pa dëmshpërblim dhe ne nuk do t'i përdorim këto fonde. Në rast se gjykata do të vendosë që kjo pronë do t'i njihet atyre që sot janë të certifikuar si pronar, atëherë do të vazhdohet me procesin e likuidimit të fondeve.